Jemi me të vërtetë kënaqur që Komisioni i Posaçëm i Apelit për Imigracionin mori vendim në mbështetje të pozicionit të qeverisë sonë për këtë çështje. Besoja kuptoni që përparësia e qeverisë sonë është siguria dhe sigurimi i Mbretërisë së Bashkuar dhe qytetarëve në Mbretërinë e Bashkuar dhe ne do të mbrojmë me forcë çdo vendim të marrë në këtë kuadër. Këto deklaratat ambasadorit britanik në largim që përforcojnë qëndrimin e qeverisë britanike për ta shpallur non grata ish-kryeministrin Berisha, kanë sjellë sërish përplasje mes kryetarit dhe ish-kryetarit të Partisë Demokratike. Në daljen e zakonshme të Berishës tek balkoni për të folur me mbështetësit e tij, ai drejtoi gishtin e akuzës tek Lulz Zimbasha për shpifje lidhur me lidhjet e ish-kryeministrit me njerëz të botës së krimit. Alistair King Smith, ambasadori madhristi, ka marrë shpifjen e Lulz Zimbashës dhe ka përcjellë si të vërtetë në qeverinë e tij. Se Berisha ka lidhje me Suel Çelën. Lulz Zimbasha nuk vonoi në reagim. Sulmet që i bëri Berisha, Basha thot se janë mashtrime të lodhura të ricikluara për të fshehur një qëllim tjetër. Mashtrimet që riciklohen nga kati 8 nuk janë gjë tjetër veç se dallaveret e radhës për të fshehur pazarin me ramën për mbylljen e listave dhe vendimin e 11 qershorit. Sali Berisha u shpall non grata nga Britania e Madhe korrikun e 2022-shit dhe ky vendim i qeverisë u rikonfirmua në qershor të këtij viti nga Komisioni Special të Apelimeve të Emigracionit, ku vetë Berisha bëri ankimim.